Makeover ishte gjë. Makeover ishte gjë, sidomos i pari. Për zotin. Sa kom qesh me të parin. Plesët gjirafa. Dhe të shofësh gjithë atë film, dhe në fund fare, më e bukura masi dalin titrat që dalin fotot, ku kanë qenë me vërtet. Po pra. Ska, është film, është. Per. Ai është leq, sidomos njishin. Po gjithmonë filmat e parë janë. Po. Shumë i bukur, e kanë qarë, shumë i bukur. Është dhe një shumë karagjozlik. A Thousand Ways to Die in West. Këtë e kam Një dëgjuar. mënyra për të vdekur në perëndim është i 1700-ta në Wild West në Amerikë. Po kështu, budalliku pa fund, domethënë, shfrenim fantazie budallik është komplet Po, po këto karagjos. s'më bëjnë për qesh shumë. më. Po ka ca skena që me vërtet, domethënë, janë çuditshme. Ose për shembull ka Adam Sandler. Sandler. Apo Ka një A, E ka pa bërë tuta këtë të ti tash, fundit zonja. ai Adam Sandler. Happy Gilmore që është. Po, që e bëri mbas vitesh, po, që rikthehet. Ky kjo bën një film. Po të them çfarë Atë me çfarë Jennifer Aniston e ka të mirë, Murder ajo Mystery. Është perl, ajo është. Dhe është njëshi dhe shumë- dyshi ka po. shumë bukur. Të tjerë. Ka bërë një film me që ky ishte si ishte i rritur, po ishte me probleme, më duket diçka e tillë. Ka ca, Edhe e domethënë- çonte tek e çonin tek shkolla, Batuta ndërkohë që e ka. ky ishte për shembull 30 vjeç edhe e çonin në klasë parë me fëmijët e tjerë dhe si dhe si ata. Për shembull, këto ekzagjerime humori, Absurd. po, nga që nuk më bëjnë sens, Nuk bëjnë as për më bëjnë qeshur. qeshur. Prandaj Jim Carrey për shembull nuk më bën për qeshur sepse e Jim ka Carrey atë Liar Liar që është Nuk më avokat pëlqen. atë e ka të bukur. Do të thënë Ai është i veçantë, pse Jim Carrey është i veçantë, i shkon pa për Grinchin. Grinchin e ka Grinchi, qa. po. Prap, s'është i ekzagjeruar Grinchi. Jo, pra se janë gjithë personazhet ashtu. Po. Pa, Nuk e di, Jim Carrey është Në Grinchi vetëm kukulla kam parë. Jo, jo, edhe filmi filmi ishte është shumë i bukur. Filmin si kam parë. Filmi është shumë i bukur. Edhe është janë të dy çuna të fiksuar me filmin Grinch. Grinchin e shohim gjithmonë për këtë lidhje e kemi qenë. Apo e kam parë. Mezi po pres të shoh Që është jeshil. Po, po, Që po, po, jeton po. Në të vetëm kulla, në- po. Po e ke parë? Po, Është film i vjetër. Më duket po e kam parë edhe film. Mezi po pres të shohim një film. Edhe shihni. Kur pash ato sekuenca, si më duk shumë. Televizor në shtëpi. Kush më duket mua sikur ka shumë Do jetë komedi. mirë se kur dalim do kemi shumë filma në Netflix për të parë, se kanë dalë Po, të pra se u trashën. Kena pak e zëve. Unë tha kur ta thash. S'është aq e lehtë. Isha dhe unë aty kur ta thash. Po bësh ai dribbling pa pam viso. Ai, po, pra, brazilian. Pa jetë fort drejt atë. Po ta mani dorën shumë ajo ngec. Sorë, sa pa. Po pra, S'po në Ja bilar. i jep drejtimin, a kupton? se edhe kur e shtyn nuk merr forca, e duhet me thua. Je beson? Sonin, gjysë fushës i qaj. Bravo. E brava ime. Sa e lumtur është kur kap tapo. Se i kujtohet që i duhet dhe shishe për të bërë lojë me shishe. Kam kujtime nga tapat. Po kujton kur Si, të gjithë si pranonin të është luanin rezultati me torneo Lufra, torneo Lufra, si është rezultati? Një, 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 Një. Në Ilir apo ku? një. Iku. Ngeci ka kaleci. Ku i thutin këtë? Man man ta. Man man. S'ka gjë, s'ka gjë, se gjithë kemi humbur këtë të dytën. Magic. Në Kosovë. Me dorën tjetër tani. E gjësë. Oh, madaj! Madaj! Ma daj, ma gjaj, ma halla, ma Viso, tezja. hajde du të shohim çik elegancën tënde tani. Visin se Cristiano Ronaldo ka gjyngo. Po, gja. Pece po mendohet. Të dia të vogël. Po se, pse, ku të shkoj? Nga, e, ti e bën golin kështu Visja nga e prapa. distancave të gjata, po në drejtim të paditur. Jo, miku shumë. Prapë. Iku. Ku iku? U pjesi. Mos harroni sonin. Luajti, luajti. Si upsi. Upsi tupsi. E kam Pa unë si këto me ashtu se si si ideni kështu. Ja, muj me luajt. Edhe unë e gjithë super. Iri prapë. Jo, jo. Se i laj gjithmonë. Me lukun po e hatem. Nuk lejohet, më tha dhe unë bëra një, me që ishte Kemi nevojë për vitaminë C, se s'kemi nevojë fare. Jo, jo. Të bëjtë është më mirë do të konsumojmë vitaminë C se Apo je ti i lirë? Sa më shumë është Pa sa herë lezetshme kjo. shumë e mirë. Të sheh video që kishte shumë mirë. Jo në mëngjes. Jo në mëngjes. Pas buke po. Shi, vetëm kësaj i rri kapaku ashtu. Me i zoni. Për pjetë. Me i zoni. Po. Jo se disha që kishin shumë. Sa. Vetëm Sarës mund t'i rrotullohet rrota kështu. A? E po, unë gushtove. I bje kur do. Jo, po nuk e. Di të dhe jemi kështu. Si e bërë? S'ka Kështu problem. jemi bërë. Kështu, kështu. Po jemi Hajde, Ma Lene, aty, ha, Lene. Pak më shohim më shumë gola. Lene një është Jo, okej. jo, Hajde, më e hajde ta kemi luajmë këtë. si duam. Si ta bëjmë? Si O Viso, hajde ta luajmë si duam. Si të keni qef, mirë do. Jo, po është më interesante. ta bëjmë këtë? Pastaj luajmë bashkë kështu. Ti ti praktiko këtë. Është forca, forca. Di që të? Aho. E po kështu është. Ah, hera 5, Sara. Jepi. Ke ndërmend? Okej. Më vjen fare me që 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 që. E, po kështu është kollaj. Hajde, hajde luajmë kështu shohim më Lene shumë sa gola. shpejt. Shohim më shumë gola. Tani ta hajnë që ku nuk kanë? A, ndrut prapë ju? Po, kthim. Si si doni gjuani këto. Unë do ta bëj kështu. Ka mu dinamika, rrugë. Se rrinë të menu shumë mirë. Ej, Mirë, mirë. Hajde, Deza. Të dija të vogël, ti më qenë ke 40 vjetë. Lëri nazit. Të të kanë lezet, të dija të vogël, ti më qenë ke 40 vjetë. Se pak e se rrinë të menu. Erdhi dora, erdhi. Golazo! God Dora. damn, ej, nalu, nalu, çto duhet, çto duhet mi para, freeze. Çto duhet mi para, Vari, vari. Unë jam krye për merë. Unë jam krye për merë. Erdhi fëmiria, fëmiriu. Ka fargolla, ka bo visi, ej. I e myti. Wow! Prima donna. Ma të mirë. Ulli dhe shtyllën. E para e Jo, unë jam. Mas nete, mas me. Bravo ti. I funit në xhiro. I para fundi, jo, E, na me qështu është. orar kështu. E unë mendoj më mirë me thua, kështu si që bëm, se kështu është shumë e lehtë. Ha, ha. Nuk e preki. Pse? Ja, ja, leja. Pse? Ka ndodhi? Oh, wow, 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 ej. Për ta shoh çik. S'po të që e Qysh se po shone më në onën që aty kesh? Ngushtove. Hajde Ola. Qesh në unë? E mirë, okej. Tek e tek. Tek e tek. Tek e tek po. Fituesi avancon. Ke tre herë me i hedh. Mirë, për Leni dja... Po, Leni, veç mos falni, se u keti na ka ditë lojën. A marr vis. Për se s'po ja marr dorën. God, E, u shtrëngova shumë. është punë. Dona. Dhe në tria. Një. Dy. Dy. Këtu mund gjush në port. Jo, mos u kujto. E, po se dhe po gjush, o, o do e sjellësh këtu dhe gjush këte, ose do gjush atë direkt. Po. S'kesh... Se do të bëj edhe i lloj arsye Po ti i larga, se se din. E, po ta sjelli, po t'jetë. Ta sjelli këtu. Po, Godet me këtë pastaj. Po, pra, po, po. E kemi afër këtë. Hajde na loja aty se. Ti thua që t'i jap një shans kësaj, ë? Hyn histori Dona. Një possibilità. Do me kam Prime ti? Ua, më mori drejt. Hajde, Adi. Sara, e ti the në që. Që ti voti për voti? Avash më shpejt. Ka më në. E kam me Ilirin tani. Ai, po pajtoj, po ku... Nuk muja dhe biliard ku t'luj. Kaka. ADHD janë kul. Donte portokall, done? Une, Po, në një portokalle muj. Thank you. Gregi. Unë jam kundër Ilirit, a? Hajde, se ke prapë. Di, di. Jo, ja pra. E kena me rrot, me kështu, e po me rrot. Orar. Ja. Fal. Patriot, patrioto. Patriteta. O, çfarë ka bërë? E, shumë mirë. Sorës. Ti mati direkt. E bone vetë, deshe me po vetë. Ups, më fal. I kam duart e lagura. Ma vjeni... Ka për dhëmbët. Wow, qua sa. Jo, nuk po qafi mu. Pa të Se, ta vejmë tu se mos Po, ta mund të besh ty, ta. kemi traver. Tani fillon loja. Ku janë... Defekt teknik, rifillojmë së shpejti. E shumë e bukur kjo loja. Shumë e bukur. Sa bukur mi. Më fol. Prapa, mo. Mirë pata porës. Ishte me Indrin. Të dia të vogël, ti më qënë ke 40 vjeq. Ti do tani do ta bëj. E kalosh mes, ne, duhet kalosh mes. Bravo. Sepse se kanë lezet. Bravo. Pse? Po thuj se bravo. Unë e kam. Hajde, lirë. Show them how it's done. Unë i marr shumë personale këto lojra dhe Mirë me e bo. filloj mërzitem. Kemi kuptuar. Diçka përdor ky Ilire. Trurin. Dona, provoj dhe unë njërë. Jo, provoj vetëm mos Provoj Ke vetëm. nevojë. Edhe ato. Ai prek. S'jam unë, s'jam unë, s'jam unë, s'jam unë. Vis. Ama. Do bëj prova. Tik, tik, tak. Jeni ta bëjmë turneo me skualifikim tani? Po. Prek, ej. Hajde, Do, si do. atëherë, ku o visi? Prit ta provoj një herë kështu kot derisa të lidhemi. Po. A janë të mozës a tonë? Mozë sigurisht dargjën tanën. Bravo, Jo, po kishin na kalojnë. bravo. Si për qëllohet, po do më dek. O, a qa ftyre të ka. Bravo. Dona. Po, me sa duket po. Bravo. Prit. E myti. E shumë të mirë u kam për ta hodhur. Jo, po, atë ta marrë një se ti ngite pas gjë. Bravo. Okej. Pra se po thoja. Apo e hedhim short? Jo, deri tash Iliri e Dona e kanë bërë. Po. Po pelujmë kush ta Iliri da? Hajde tani bëjmë, bëjmë to, bëjmë torneo. Po Antonio, po ç'është më do? Një thelpisa për cigaren. Do bëjmë torneo. Tani si do jetë? Veç ç'është kush e kush pelujmë. Faleminderit. Jena 2 4 6. Kalojnë se duket ata po kalojnë direkt të mesit, e çon para. Kështu po Po veç. Edhe tek Veç e veç, veç e veç. Edhe një, edhe një na vin. Sara, edhe një fetë mua. Ja, prit, jo, jo, lëre se do të presun një për të jo. dyja. E fillojmë te Visi Jo, jo. edhe kështu marrëm te Dona, okay? Gjej do të plotësoj. E rëndësishme që të kesh këtë dy gishtat. Ashtu. Iku. Hajde. Këdi. Tola. Aga, gjetëm një lojë që nuk e bën dot kjo. E, sfida radhës për Donën. Për sfidë këtë. Po pra, pas ka shenjë. Jo, nuk është shenjë, e kam të fuqia e gishtit, nuk është shenjë. Fuqia e gishtit, Aga. Po stërviteni në në kur keni kohë. Meruni. Dhe ne s'kena thënë. Shtyll, s'ka gjë. Shtyll. Ola, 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 ola. Ç'ke marrë ti? Po mirë, po shatë. Edhe direkt i bjetër tash. Ke larg. Mirë, mirë, thënë se me sfond. Mirë, më shumë. Afro dorën, ma. Bëjem aty. Po, afro dorën. E bone Kastile? Ha? E bone Kastile, deshi me nasazhe, gjoja që Tao, to. Palumella. E, Mari. E, ata thonë se kena shishe mota. E mbuj i vashur kukja ju. Jo, mi Sara me. E, e, Sara, Sara, Sara. E pse që kjo? Ma të me Ishte gol apo s'ishte gol? perat. Pera të zemrash, hajë Sa i Sonia, natë sa, po po, vjen. po, po, sa serioze. Po jo, më si në gjumë. Sa, sa. Sto e hekem. Soni, sto e hekem. Nëse Jo, jo, s'ka rëndësi, edhe kështu mund ta bëj. Mos bo, bo mos ta shtyj nga toka. Ah, bona gol dhe nuk ma pranu të veç. Jo, sepse ti e bëre këtu. Unë që shto e bona gol dhe nuk ma pranu. Jo, e mësht- e mbështeten tokë. E mbështetën E mbështeten tokë. Do të mban çashtu. Indri, Kaloj, nuk hajde. kaloj. Kaloj apo s'kaloj? Jo, S'kaloj. s'kaloj. Po s'kaloj, s'ke më shans. Po, po e provoj herë. Po, e di që s'bëhet. Po ku do mi çu? Po jo, do të kalon te këtu. Duhet me e Po jo, majtë do të fundin kalon te kjo, këtu që ti ke ti. E di, e di. Se po s'kaloj. Shumë bukur. Hajde Indri. E bukurisht, Hajde, por hajde, ja. unë dhe. A, këtë Po, cigar. bukur, por. Pra, kështu mundet. Po, pra. Pa prek tokë. Ah, po që janë këto. Kujdes. Po pra që ideja është të lymë sigur po lymë me kopaca. Bravo. E shikon ka më balans kur është mori tapa dorën, kështu, Indri. se sa kur është lart. Kush e kam unë? Ashur, ashur, ashur rëshjet shumë. Jo, Se rëshet ma shumë. E ka visin. Jo, visi është në ekip me Indrin. Si ekipi im, pse me ekipi e në lutën? Po. Jo, jo, Kush jo, jemi unë, se jemi se ci. Lymë shumë. Hajde se po bëjmë një kështu turne miqësor. Edhe herë, edhe herë. Edhe herë këtë. Edhe herë. Shumë shumë për keq. Bane më dhe. Po ma mirë po ata parës. Po, këse e mapa. S'po shohim. S'po shohim. Jo, se që kam gjetë si psikopati, kam qenë publik o vllad. Hajde luj me mua. Sa të vi liri. Jo, më jo, jam këtu, po luj vetëm, mësou. Me pluma këna pas lujtë me konqe. Po, vazhdo vetë. Lek. Ja, He, bre. Në trekonq. Soni, ti je perfeksioniste, Soni. Përqendrohu. Edhe tani vazhdojnë lojtarët katër tjerët, tre tjerët. Hajde, Bora. Bora? A jo pra, tana të Bora. forca. E shumë ti. A ke ti, ke prep, je në rregull, je në rregull se Je shumë mirë. Po. Është do për shembull kështu ose ashtu, si të Pse ke të lutë me veten tash? Po, po. Ej. Jo, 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 nuk e ke kalu. Ja, ja, nuk e ke kalu. Je në linja, je në linja. Je në vizë me... Vizë, do me bo ti. Okej. Hajde, vizo herë të shof. Sa të vi, sa të vi rënflinksi. Mund t'i udhësh Ke- tre ke herë, tre- ke vizo, në qofë se nuk të pëlqen, kjo është okej, po në qofë se të bin shumë shtrëngut, ke deri në tre herë udhje. Ah, hudhje, po. Jo, rregulli është kështu, që i shkun me të dyja durët, pa i pa. Pra rregulli numër 2. Zari, të tunet zari. Pas kanë marrë miq. Ne ti aty. Okej. Ah, sa ka bo. Ja miku. Sa ti mori dorën gishtit. Me spond, me spond, me spond. Ja, s'ban me prek. Ose, ose këtë. Po ma interesant. Mund ta bësh edhe Ja, më mirë ta luaj një vetëm. Ja, nuk ban me prek topën. prek, prek, prek. Maroj. Jo, luj vetë. Jo, vetë, vetë jam. Po unë e gabim strategjik pa pam. Po ju fillut xhiron e dytë. Po. Po, e isha unë i pari atëherë, si ishte Adi. Hajde. Se e kisha unë mas Sonit, Po, e me ka fjalë, i dyti, i dyti skuadrë. Mas i e kam unë. Po, pra, po. Jo, jo, është Ma prishja teknike, ma që kisha ik me mësu, më lirë. Kjo a njësh me dozën e forcës. Fush vetë. Dy. Jo, nuk i ke bë tre fare. Tre, tre. Po, po, një, dy, tre, ta ishte. Një, dy, tre, pra, të treshi. Tretën me gjujt, Po, me tretën me gjujt. Ha? O, më falë, më falë. Iku. E kam unë, apo jo? Se kam E kam unë. O Bora, do të vazhdosh. Shumë mirë. Jo, jo. Ju do më të me. Mundësi. U lave? Raboni e qenë gol. Ta provoj një kështu. Jo, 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 që ashtu e gjatë. Nuk po, nuk po i Sara nuk ka vend, Sara, okay, ti me shishe. Ti futu me këtë. Po. Nuk e dua. Fal, qa është kjo që... Duhesh në mes mi shti. Po, po, e di. E, po ja shtrëngove rrezen, maroj. E më mirë po thonë se. Jo, pse ja këtë? Më na to hupje na. Ne luajmë me njërin një ortak me këtë, që ajo më ortak me këtë. Po, ne do bëjmë kurse kollaj. Ne do bëjmë edhe torneu individual me këtë. Individuale ka më lezet se... Është, e, iku, maroj. Mund ta bësh me spond, prit. Mund ta bësh edhe me spond. Po? Po, po pa prek tavën. Pra, kur, kur e ke këtu, e ke këtu, e bën, e bën me këtë. Ja, edhe i qit. Okej. Ja, s'ke që aty, vali. Ishe këtu, ishe. Si ata në biliard, jo, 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 preke. Çu, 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 çu. Është në Tiranë danoç aty. Ke lit me kopacën e ja? Qyqe, me kom që. Gjuj, gjuj, ves, gjuj në gol, gjuj në gol, dea, gol, ves. Ma se pret. E piki, e piki. E, se të ke. Ke punën. Disa me pas kena gard fort. Jo. Tash edhe. Jo, se e ke, është offside. Se janë dy mbrojtës. Kush ta ka mësu? Këtë s'mundëm. Jo, këtë, këtë, jo. Lojtare sportive kam Ti qenë. do bësh këtë. Po, po. E, po boll tash se do bësh këtë, do bësh atë, lejmë. Mira, po e boni. Offside. Ha. Ata shi luajmë ne dy, edhe mas tani qofse e bëjmë ose bëjmë golin, mas tani unë ju kush e bën më shpejt me lëvizje. Iku. Jo, jo, s'ka rëndësi. Hajde, po Rëndësi ka që në momentin që hapen tapat, duhet bësh tre shkëmbime. Pra tre gjujtme, pastaj ke drejt gjysh në port. Se, nuk, për shembull, udhi, udhi aty. Supozojmë që ra kështu, po ja fus kot tani, nuk e drejt nga këtu direkt i bish Po, me të po, po, parë. ke drejt. Pra do bësh 1, 2, 3, Mas tani nga edhe këtu. këte, edhe Po, këte i ke bjerës. drejt me, po, okej. Minimumi tre shkëm, tre Hajde, pasime. ta bëjmë të parin. Tito. Hajde. Një, Si tash, mos me e prek tavolinën. Jo, preke tavolinën, vish. Jo, mama mirë këtë. Si mos më prek të vërin. Qyre, qyre, vetë indrën. Ma mirë e tjetri me jonë. Luj që atë. Thash, si Fal si s'jam Sorry. Thonjëri. Duhet me kalu. Mënyrën e gjujtmes, atë e di, mënyrën e gjujtmes, po tash. E ka hup krejt, të në gjujtje e ka jo, për ka qita ne, ka kojshit. Tani do ta bëjmë, tani do ta bëjmë kështu. Lozim gjithmonë në çift. Ta bëjmë kështu se është më bë më sens. Okej. Ta e lozim gjithmonë në çift, por i hapi Soni, e çon deri në fund Soni. Se për ndryshe të ikën edhe refleksi gishtit. E kupton? Se po ma bën Edhe shtanë. pas Për Robin Williams. Shumë. Shumë. Se brezi juaj e ka pas shumë shef, ne sepse jemi Super aktor, super njeri. atashuar shumë. E plus dhe mënyra se si. Edhe Po ka Amy qenë e- Winehouse për shumë. Që thonë që e kanë vrarë. Ajo është shkatruar ti. Unë? Na e prish bisedën. Po, fantastike. Ka morë taka kjo, Dona. Ku, ku, ku. Ja, ke takat e donës. Roza. Po ku shkoj se kjo erdhi dhe na i solli këto. Elona, më jep çik pantoflat se më thiri. Viti. Jo, e bukur ishte për jashtë. Qëtë ma penal. Qëtë ma penal, se e myta, pasha. Gjuj qanë, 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 sa ma shumë, bravo. E të luajmë dhe ne. Kujdes atë. Uka! Nuk e bani kështu. E bërë, e bërë, e bërë kështu nga toka, e? Nga to, a s'bana? Me gisht? Ja, me Po gisht veç na, Se tani në qoftë se kjo, Jo, jo. okej. kjo është tjetër dinamik. A ne, zero, mirë, lena zero, lena zero, lena zero, lena zero, lena Sa zero. kështu për shembull është. Okej, I'm sorry, I'm sorry. Ta Lena vëmë. zero. Ta vendosim. është kështu. Për qështu, unë jam për qështu. Ti je vetëm për kështu. Po, Nuk je për kështu. po. Po që mi bo ma interesant, se na qështu e gjeti Ervini fill. Kështu, a? Po. Kypti atje. Ili kujdes syt. Ervin, shko fol, si u ndje, si u ndjeve për fitoren? Opa, Dona. E ka lënë mes. E kam shpiku unë këtë lojë. Po pra i ka lënë mes, ajo tjetra do e ka lënë. Gjithmonë mes, gjithmonë mes. Edhe porta është lufra. Jo, s'ka vini, nuk ka vini. Se ki vini? Jemi neve. Jemi ne, jo, jo, s'po është luj kë, vetëm. jo jeni të partë. Ja, vetëm, jo. Hajde, E kam, e kujtova aty puna ca rregulla, se e kam, e kam, e kam perfeksionuar si lojë. hajde. O vis, o vis. Luj, luj, luj. Rregulla se ma ne jemi bashkë. I di. Hajde, hajde pra, hajde losim bashkë. Futu me... Jemi dy se vini. Është vini, po shkoj ta Vini agoj. ishte me mu, po shkoj te Agaj. Kur një germ të ndrron. Përveç asaj. Kisha amantadinën, që e ndërpre. E ta kisha pi urinën ishe shëru. Janë gjithë antikorpet. E, 55 mundje shërohen me të. Gjithë antikorpet në urinë. Mu më la Covidi një gjendje që nuk i jepsha dot komand, më hikshin brylat ose këmbët hikshin. Çfarë thua? 30 ditë vetëm pa ashtu, me temperaturë dhe pa si lloj Po ti i bëre vaksinat? Jo. Më kapi tani vonë, isha në, isha në shërbim në Paris, në Belgjik dhe në Poloni. Të tre vendet ishte momenti kur ka një dy vjet, Të vje keq, të vje i not, të vje në Ajo ciklet, të puna vje që gjitha. ajo puna që ka ai është e vërtet. House sitter, po. Po e di. Duhet ta mendoj. Ha? E lezeshme, ha? Është shumë e bukur. Unë e bëj shumë mirë atë. Unë e qaj. Edhe unë e qaj. Shkoj, unë ta pastroj shtëpinë. Jo, ma dhe, ai kishte edhe të pastër. Jo, jo, ai kishte të pastër, ai kishte edhe edhe kështu njerëz të tjerë që punonin për shtëpinë. Po, kopshtarin ato. Po, ai thjesht duhet ta kontrollonte. Veç me nejt mos me lon grenzën mrena, bletën mren. Atë e boni. Ai ishte ideja ti. Po kur digjet shtëpia, se më thonë jo. Po piktura që ngjiste pikturën me copa. Seriozisht komplet domethënë, edhe e ly me ketchup. Qa jetë më imagjino. Absurditete kështu. Qa Edhe jetë. ajo me beben ajo ka qenë fred. Që s'futi, apo se ke parë? Ka parë se s'kam parë. Që futi atë beben tjetër edhe ngatroi beben, si mundet. Erdhën more, po, s'ka ku i qëllo. Edhe i qetë, domethënë, si ja thash tash. Pastaj e hap beben. Hajde shif dhe Ku që e ka marrë beben? hajde shif dhe 8 seri tjera të humori me beben. Ja, më ka pëlqy që është rikthy domethënë me këtë. Po, edhe mua. Se shohim. Ai vetëm me, me shikimin që ka, mjafton. Është sër ai. E di ti që është sër. Edhe shumë i mençëm. Ti e shef kështu për shembull se nga personazhi, edhe i ka makinat vllai kështu, është i apasionum, koleksion makinash. Nga këto të vjetrat, tip e di po them si është ai fiksum si karakteri me me të vërtetin jetë që s'ka lidhje, kupton ti? Mr. Bean atë makinë e vogël, ndërkohë ka një Lambo kështu 1 milion pound. Sa keq më ka ardhur atë që ka vdekur ai në Fast and Furious nga makina. Më ka ngelur kështu në mendje. Kurse mu që. Më ka ardhë shumë keq, shumë keq, domethënë, shumë, shumë keq, se, okej, gjithë këto, okej, të vjen keq një moment, po që se kalosh. Jo, jo, është sigurisht, aq më tepër... Edhe, kështu që 4 vjet përpara i soj, është si 4 vjet përpara. Shiko, ai gjuhën nuk e gjen këtu me këto gocat e vogla, po me atë flasin për gjona që, që flitet, se Italia... Unë me Indrin. Hë. Indri për 40 vjeç që është, s'ka absolutisht asnjë... Pse është 40 vjeç ai, s'e kam idenë. Çka ke fol? Edhe nuk është absolutisht asnjë mendje interesante, zero. Kam fol me Indrin, s'është interesant. He's boring, moj. He's fucking boring, yes. He's... Total. Nuk e di ça të them. Jo, e di më jo ne, për që ka ca kom po, di ça të dush me thonë, për se cilin shtë mrena. Sweetie, I'm bored. Jam shumë... I shkoj qikës për mas, e shtini diqysh si me zër me dosht, i boni ajo hopat edhe në fund, jo djali. Lej këto sene, djali. Për qaj orë me bu xheloza atë shgrun tona? E hu, ja fut kot tash. Unë them që ai e shtypi e rregulloi e boni sot për bukuri që është e bonte, sikur s'ka ndodhur asgjë. Lej këto muhabete, prandaj po të them mos i ashtu mos i mos i arsyeto njerëzit fare. Dale, seç mora një çik kështu. Seç mora një ja atë. Ma i piçik atë. Prit një sekond, për kë po flisi ty tash? Nuk, nuk, nuk jam duke u marrë me këtë. I ki këtë aty. Kjo po thot për Vanisën që kishin jenë ndrequr. Zemra, në qoftë se e do një njeri, nuk i kërkon asnjë lloj garancie. Bën qefin aty, edhe po heci, heci, po s'heci, Hajde mi le të bëjnë ça të duan, se s'më rritë Jo, jo, po, ja thash edhe sot, duje prap i thash, se je izoluar, e mos rri vetëm, se s'të bën mirë. Me kos, me çaj lyl? Me vaj kokosi. Bën mirë? Shumë i mirë është, edhe ndërpret lagështirën, mbyll poret, ndërpret lagështirën. Po ma jep dhe mu. Po ta jap, ja, sa, sa të bëj ca. Je shumë e vërshje, ua, fantastike. Po, po kështu mbijetoj, se, ça të bëj? Kurse antibiotik, nuk maj mend sa vjet ka që s'kam pi gjë. Po. Nuk guxoj. Pse? Kam shumë frikë. Pse, ça të bon? Shkatërron gjithë imunitetin, antibiotik. Imunitetin ma ka shkatërru, se s'po marrë do të vete. Po, pra ne po se. Mos të pish as antibiotik, ja është shumë për djesh. Po, dhe. Kisha unë, unë se kam ditë që jemi Covid, se kam një ilaç që e ndërpret atë. Po ti më thëshe pije shurrën tonë, apo se pi? A, po, po, jo, jo, kisha dhe ilaç tjetër. Dark, ne duke mos parë filma dot se s'dilin filma të bukur tani. Prime, Amazon Prime i ka më të Do thot, do thot Dark, e kam parë këtë. E kam Ti këtu. Të shohësh prap. Me mamin. Me mamin jo? Të Bird Box e kam bërë pa. Me grua. A, po, edhe ajo është shumë e bukur. E di pse dikush e trojë, më duket sikur Darti quhet Tuni. Kanë nxjerrë ca po, Thomas dhe Greg tani më duket sikur po, Greg ose i kanë me 70 episode, shumë të bukura. Jo, jo. Po dhe pëlqen komplet kamera, mm. veni ku i xhirojnë, veshje, po. çdo gjë është komplet ndryshe. Kanë nxjerrë një serial me një çun të vogël që vret një gocë që po. Shumë, shumë. Adoleshencë, Peti? Po, ua, sa i bukur. Shumë. Edhe kur kam parë backstage-et, ajo ishte edhe më e bukur që se kishin prerë. Ata lali e kishin qa, dhe ajo është bërë një kalim komplet. Po, pra, këtë po them që se kishin prerë. Si teatr. Pa, perl ishte ai. Edhe ai aktori mos sa fantastik. Shumë i mirë. Shumë i mirë. Shumë i mirë. Gjithë shumë të mirë, shumë i mirë. Ne kam pa kështu atë me film. Edhe edhe unë kështu kur i nis, po direkt. E kam pa para se t'u bënte bujë nëpër media që po, po, shifeni. Sa doli? E pash, do të thënë, ço kjo më. Edhe e sugjerova të gjithëve kur kur fillun të fol pastaj nëpër social media që Po, për shembull, në fillim të filmit realisht besoja që ai nuk e kishte bërë. Mm. Unë e kam kuptuar që në fillim që ai e ka bërë. O vis do të marr çik shapka. Po, Doni ujë ose ndonjë gjë? Se jam kështu më kishte. S'ka gjë ose më. Ujë ose ndonjë gjë? Ku do shkosh ti? Ose ndonjë gjë. Ujë, ose ndonjë gjë, më bëj një. Jo, jo, këtu. Te frigoriferi, po. Ujë. Ose s'ka gjë. Frigoriferi, po jashtë? Jo, jo, këtu. Ah. E po, po, jo. Okej. Po në një dhallë vetëm, po. Po, po, po. Asgjë. Më bëj një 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 ose ndonjë gjë, më bëj një ose ndonjë. O Sara, pse mendoje ti në fillim që e kishte bërë ai? Sepse Çka kush është? Iqme? Bleri? Qyqa sa e frikshme. Sepse duke që në fillim me mënyrë se si po ju... Kush e Jo, vërtet. Filmat, unë shumicën e filmave e gjej gjithmonë vrasësin. Ose atë që ka bërë diçka. Luajmë gjithmonë me Dartin për këtë gjënë që... A, pro, a, e mençur shumë. Shumë. Ai vetëm që në fillim më tha. Po ty me me kone me që ma jo, atë tina s'ja kish dhonë rostin hish. Po e di këtë ma bet, farë mençurie, ma qofit i thot aj mençuri një here. Jo, jo, italiane. Italianet janë bo dhe keq për meshkuj, jo? Po s'diskutohet o shpirt. Janë bo gej, kështu që...